3600 doza vaksine kundër gripit kanë mbretur në njësinë vendore të kujdesit shëndetësor Sarandë. Deri tani duket se interesi lart nga popullata kanë shfaqur personat me smundje kronike dhe ata të moshës së tretë. Prej 18 tetorit ka nisur aplikimi I vaksinës kundër gripit. Sipas mjekut epidemiolog Milton Çondi, popullata nuk duhet të hezitojë në aplikimin e saj, pasi është I vetmi mjet mbrojtës për format e rënda gripale. Që ditën e parë, datën 18 tetor që filloi vaksinimi, njerëzit kanë ardhur në përqendra shtesore kudo në rreth dhe kanë filluar aplikimin e vaksinës. Vaksinat në përgjithësi janë të shmjeti më ideal për të përandaluar dhe zhdukur shumë së mundje efektive. Njerëzit në momentin që dëgjojmë vaksinë nuk duhet të hezitojnë për të aplikuar vaksinat. Për arsye se janë për parandalimin e së mundjeve dhe ose me pakta për parandalimin e komplikacioneve të së mundjeve. Vetëm në javën e parë të fushatës së vaksinimit në të gjitha qendrat shëndetësore të Sarandës ka arritur mesatarisht 230 vaksinime në ditë. Më të interesuar janë moshat mbi 60 vjeç. Moshat që rekomandohen për të aplikuar vaksinën e gripit është mosha mbi 60 vjeç. Dhe të gjitha kategoritë e moshave që kanë probleme shëndetësore. Pra, të gjithë personat, pavarësisht moshës që kanë, janë me sëmundje kronike, nga më të ndryshmet, me këtë interesim që ka nga popullata, në më thënë, do të kërkojmë sasi tjetër të vaksinës. Edhepse në vendin ton ende nuk është izoluar asnjë rast me grip, në poliklinikën e Sarandës numri vizitave ditore me infekcione respiratore ka filluar të rritet.